Ndërkohë, në këto momente do të shkojmë në qytetin e Vlorës për të parë se si janë përgatitjet atje, është gazetarja jon Ebrieta Maçaj. Ebrieta, cilat janë të reja të fundit nga Vlora? Atëre, përshëndetje Esmeralda, në fakt ajo që tham, pra tashmë thuajse të gjithë protestuesit nga Vlora janë nisur drejt Tiranës, janë më shumë se 500 protestues pra që do të marrin pjesë nga Bashkia e Vlorës në protestën e thirrur sot nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Sali Berisha, por për të ditur në fakt më shumë rreth organizimit un kam këtu kryetarin e Partisë Demokratike të degës Vlorë zotin Atir Hoxha. Zoti Hoxha, në fakt si ka qenë organizimi i kësaj proteste sa i përket bashkisë? Organizimi ka funksionuar nëpërmjet strukturës së Partisë Demokratike, duke filluar nga seksioni, grup seksionet, kryesia e Partisë Demokratike, gjithashtu ne kemi kontaktuar edhe me qytetarët e qytetit të Vlorës, të cilët janë bashkëlidhur ftesës doktor Berishës për t'u bashkuar protestës datës 7/7 në orën 19 sot në qytetin e Tiranës. Në fakt, ka pasur edhe protesta të tjera. Si është kjo protest, sa i përket frymës, sa i përket angazhimit, jo vetëm të strukturave të Partisë Demokratike apo simpatizantëve, por siç thatë ju ka edhe qytetarë të Vlorës të cilët janë bashkuar sot kësaj proteste. Ka ndryshuar diçka? Po, unë mendoj që me kënaqësi kam vërejtur që është një interesim i jashtëzakonshëm i qytetarëve të Vlorës, përveç demokratëve, kuptoj edhe strukturës së Partisë Demokratike, e cila ka qenë angazhuar qysh nga fillimi që është lançuar pra protesta e 7 korrikut, ka një interesim të jashtëzakonshëm. Ne ju kemi ardhur në ndihmë simpatizantëve tanë dhe qytetarëve të cilët kanë dashur që të jenë prezent në protestën e organizuar sot nga Partia Demokratike në qytetin e Tiranës. Organizimi është me makinat vogla pasi autobuzet dhe agjensit, po themi, të cilat kanë të transportit, na kanë shprehur sikletin e merakut gjobitjes nga strukturat shtetërore lidhur me angazhimin në këtë protest dhe ne jemi përpjekur që të plotësojmë të gjithë numrin e atyre qytetarëve dhe simpatizantëve të cilët janë atashuar kësaj proteste që të udhtojnë dhe qytetit të Tiranës nëpërmjet makinave të vogla, autoveturave. Një specifik tjetër është edhe përcaktimi i vend qëndrimit në mbikalimin e Kamzës, i cili e bën të pamundur që qytetarët nga qyteti Vlorës apo qyteti Gjirokastër, që janë qytete të largët apo themi me kryeqytetin, të angazhohen për të shkuar në këmbë nga mbikalimi i Kamzës deri në përpara kryeministrisë ku është thirrur dhe protesta. Nëse nuk e di nëse mund të keni edhe një shifër të përafërt, sa është numri i qytetarëve, le të themi? Shiko, unë mund të them për atë çka ne kemi çekuar, që është struktura e Partisë Demokratike, e cila deri tani është mbi 500 antarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike, po kuptohet këtu nuk mund të japim një numër të saktë pasi janë qytetarë të cilët i atashohen kësaj proteste dhe unë kam pasur kontakte, thashë dhe një kam vërtetuar me kënaqësi njerëz që janë atashuar më një herë thirrjes për të qenë prezant në këtë protestë, pasi siç thash kjo protestë ka specifika të ndryshme, ka biznesin e vogël që ishte atashuar kësaj proteste, ka pensionistët, ka të rinj, ka grupet e interesit, ka profesionistët e lirë, avokatët, notarët, të cilët do të jenë prezant sot në qytetin e Tiranës për shkak edhe të cënimit që ju bëhet atyre me artën e re gjyqësore që qeveria tenton të miratoj dhe që ju besoj e keni ndjekur edhe në përmjet televizionit tuaj, bojkotin që i është bërë seancave gjyqësore në qytetin e Vlorës dhe unë kam pasu kontakte të vazhdueshme me avokat profesionist të lirë të cilët cënojnë drejt për drejt nga kjo reformë me artës e re gjyqësore pasi në qytetin e Vlorës largohen dy gjykata, gjykata apelit dhe gjykata administrative. Në qoftë se gjykata apelit është një gjykatë ligji, gjykata administrative cënon drejt për së drejti aksesin e njerëzve në gjyqësorë. Dhe mendoj që siç thash janë grupe të tëra njerëzish të cilët do të ja tashojnë kësaj proteste. Po, Smerta nuk e di nëse keni ndonjë pyetje për zotin Hoxha? Po, kam një pyetje për zotin Hoxha. Ju udhtoni drejt Tiranës për të protestuar kundër zotit Rama, por zotin Rama sot e keni në Vlorë në të njëjtën orë. Kjo është e zakonshme. Gjithmonë ju keni parë që kryeministri Rama sa herë që organizojnë protestat e opozitës tenton të hartojë agjendë jashtë qytetit të Tiranës, por kjo është frika e tij ndaj qytetarëve, sepse një kryeministër normal do duhet që të ishte aty në krye të punëve aq më tepër që zhvillohet edhe një protestë e qytetarëve të tij për të parë edhe masivitetin e njerëzve që do të bashkëlidhen kësaj proteste, por ai gjen nga këto artifica për të shkëputur nga krye qyteti dhe për të qenë me agjendën e tij
jashtë teritorit të qarkut të Tiranës. Po, a ju duket në Vlorë, zoti Rama, që shpeshherë kanë është në Vlorë, ja po ua them dhe këtë, është në Vlorë për të disa të nerë sot pretendohet që do inaugurohet bypassi i Vlorës, një projekt për cilin u dua ta theksoj që është një projekt i hartuar nga Partia Demokratike, fonde të gjetura nga Partia Demokratike, në momentin që zoti Rama dhe qeveria e tij erdhën në krye të punëve të shtetit, e bllokuan këtë projekt për ta grabitur, për ta vjedhur dhe për ta çuar në kalendat greke. Sot jemi 9 vite mbas qeverisës së Partisë Socialiste dhe ky projekt do duhet që të kishte përfunduar. Edhe sot që ai vin me idenë për të inauguruar përfundimin e këtyre punimeve, sot po u them dhe ju me kamerën tuaj mund ta fiksoni edhe nesër, edhe sot kurdo që ai të vëjë të inaugurojë atë projekt. Sot ura në Kanin, në fshatin Kanin është e papërfunduar. Pra ky njeri inauguron fillimin, mezin e punimeve, përfundimin pa e përfunduar realisht projektin. Po. Zoti Hoxha, ju falenderoj, e Breta faleminderit dhe punë mbar. Esmeralda? Po, Esmeralda, mund të them dhe dy informacione sa i përket pjesëmarrjes në fakt, sa i përket pjesëmarrjes edhe në bashkitë tjera, rreth 100 demokratë dhe qytetarë do t'i bashkohen protestës nga bashkia e Selenicës, i njëti numër është edhe për bashkin e Imarës, ndërsa 200, rreth 200 qytetarë simpatizantë të Partisë Demokratike do t'i bashkohen protestës nga qyteti i Sarandës. Po, falenderoj, Brieta.